Bravo, Gotha, a mamma ci sta col corsino sicuro che si dà il giro. Io non so, fu da calma mamma mia. Ah, when the sin mon mon. Ne è mi dici si dà il giro lungo mare. Un giro. Mi brama da su mi che brama. E brama per Mirë, që këni gjerë, Daniel. Kjo fundjava që sa po kaluam, apo? Ishte fundjava... Kotani, që ja kalu një fundjavën? A, shu, haqë se folim, qka? Si mizure gjithë faqet e gazetave, mi të keqen hala. E mizure, ku do? E, pa të shi, normal, që go? Vetë vrasja me qeut ka spas. Që fati ka që jo në bugur. E, si njëri që nduat falenori për të rritë gjitha ta që kanë besim dhe këne vazhdojnë të denocën gjera interesante. Kjo do të thot që në këtë emision, her pasire, do të jetë fenomene negative të kësaj qëgjërie. Her pasire. Javë për javë, ditë për ditë. Bukur, pa unë për kohë, bajsa se pas pak faqa do t'jeni tjetër spektakl, do t'jeni balerinat të vëklanët. Do shkoni ke radha qumshtit pas pak. Jo, bravo, bukur. Bajsa me këtë do të kërceni sonte, kush është partneri juaj? Nart ndokën tjetër. Ti do kërcesh me nart ndokën? Wow, tjetër me këtë do kërcesh. Ti ta kesh për vilejt që kërcen me nart ndokën. Me balet maestro nart ndokën. Me këtë do kërcesh tjetër. A i ta kjetë për ndere. A i të me mbjot e gajt, i ta kjetë për ndere. Ikë mëj, mësë qiko, mësë qiko. E, qikoni që ta keni sjedhë, për gjitha ta që e din. Êshtë një? Ma ke bello. A, një kavalino. Dë rrugë. Kali në mes të Tiranës, bugur. O, kjo pagun parkim ku ndalon këtu, apo? Jo, nuk pagun. Se, si avon, jo, si avon bashkia rotën e verë. Dhe, mullos. Se, puna është su që, po të shikosh me vëmëndje. Êshtë një dëshpëruar, i mërzitur, i mërzitur. Ka ngenur vetëm, pa shok. Pa. Edhe, i thash, gjallo, më sri me skatë rrugve, ik. Pridhë rrugve, o, që. Ik, mi ven ku t'ka lezet, edhe diku iku. Ku shkoj? Më ndimo pak në gjia? Po. Shkoj në shkoll. Shkolla në vjeçare, puk. Puk. Pas ka marrë dhe çantën i librave me vetë. Po, pa, pa, sigurisht. Super. Ja, te këpë bënë horën e geografisë. Pa, pa, pa. Zatim, ne gomirën për geografi mbarojmë, të mos kemi... Po, përpisa të shikoj ku ka ngellë i pik bari Shqipëri, bari që i hajt, jo që... Na myti vaga se... Në bubër. Pra, e praktisi tash më rrugën, i u këtë jetës skolastike. Pa, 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 pa. Të lumë dhe bubër. Minimum i del kali mi profesion. Del kali karoce. Kush del? Nga kali rrugë, kali karoce. A, po pra se, jo se unë kam një shkollë, Alba që ka marrua shkollën, dhe ka dalë, edhe i kali ka dalë, të bëna bëja. Në fa... Gjamur i partijës demokratike. Kjo nuk e besoj që është parking për motorin. Ky është pjesa që shkoi dhe mbreti në këmbë. Pa, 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 pa. Gjatë fushatës së fundit, ku diçka gjë, ka marrë dhe ka vendosur. Po copë bukuri jeton edhe kushteve atmosferike. Mirë po, nuk është vetëm flamuri PD, se mos përzihet PD-ja. Ja, bravo. Do më lohet Alfa Romeo Kuçe me diçka. Me flamrin e Partisë Socialiste. Po më kaq copë sa nxjerrin këto nëpër fushata, njerëzit janë filluar të bëjnë organe. Bukur. Jo, përfitim nga rasti të bëj thirrje partive këtyre të mëdha të paktën. Mos bëni më flamuri se shumë, po me në rjush halet do muloni dhe kopën në makine. Jo, mërë hargjoni më shumë lekti boni nga to që i shkrin shiu, që nuk ngelen. Po, që të rrësiklushme. Të rrësiklujme ambjetin. Ore, pse nuk i boni flamurat pra kalam shqiri? Po. Që edhe i lëpim, edhe i tunim. Që në një ke kofa në Alfa Romeo. Bravo. Ose në qofë se më shumë, ky ka flamurin e PD-s, unë kam PS-s, i erë ky lëpim timen, unë i erë lëpim tjetë. Nga që ka 25 vjetë që këto janë në pinjë, një tjetër i bani ka shkukin me në që. Gjithë se cilit haj flamurin e vetë. Kaq. Se është me shije këshu. Gërgondole. Jo, jo, këto e kanë me lulleshtrydhe. Po, me lulleshtrydhe. Ose ata e kanë me këshu me boronit. Me qurë. Gopsa po ju me në qërë përdi e jeni, apo... Edhe pastaj dalon kolaj militante që kanë trasuka. Se ka lapën. Vire që të lapën. Qa është kjo? Jemi në një farmaci, është materniteti leshë të marësha. I leshës? Po, s'ka farmacia, thëtë. S'ka. Buscopan? Po. Oxitilen? Po. Din oxitolin, që nuk e një gjështë. Oxitilin, oxitilin. Ranital për stomakun. Asë ranital nuk ka. Po, dhe rogresteron. Ky rogresteroni nuk e... A ke plasë që kemi gjitë letrën? Progresteron, progresteron është medikament për gratë shtatzana, në falë. Maternitetis për gratë shtatzana s'ka i laqë. Pa, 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 pa. A ma kemi këshu, a ke plasë? Nuk ka ranital, se për të pishë progresteroni, duhet pishë dhe pak ranitalin, se të dhemë stomaku, e tjere, tjere.
Pra thjesht një farmacist Itali është në futbolin. Vazhdo lista po e kanë ngrisë. E kanë ngrisë gjysmën. Ama, vajza, dhe mi njëruan, për tjetë nuk kemi këto ilaqe në farmaci, por në një institut tjetër ka ilaqe. Shërbimi i statistikës, nën Tereza. Shiko me që e ka lidhë dosjet. Me vigon, me vigan. Me vigan edhe shkur ta bigjin. E pas kanë lidhë me vigon. Me vigon, më dhe. Shqy që që kanë heshtë dhe njërë me gjithë kra. Si dhe qikë se do morim dosjet tu. Si dhe se do, kene probleme statistikore këtu. Aj, kjo. Qa është jo? Për mbytje. Oh, jemi në lejë. Shqy si kur gullon puset ashtë. Dhe gjoja. Ciao, ciao. Ciao, ciao. I ke dëni në Venecia? Ciao, ciao, ho. Ciao, ciao. Venecia. Dik t'halla për ti. Dik t'halla për ti në Venecia. Salve. Dëm. Më i halë. Kape më i halë, se e mytë. Venecia duhet me balancu një ndër në halë. Pra. Nuk të le varë këtari. Ullë aty. E kuptoni. E kuptoni. Duhet me vu dy. Po. Ta shim, ta të gjithë njësë, duke se të një e pokojnë, ka emrin Sandri. Sandris? Dhe gjoja. Ti e këtala për ti. Ciao, ciao! Sander! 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 Kape, Sam! Kape, mërë! Prite e zotë rezikon! Po njeri ju ku ka përmbytje t'ilë në përshmise dhe galat do përta shumë. Normal, minon! Ja pra, kaq, t'ilë e dhe. Kaq. Mu duk sigur fejti qka tjetër, po ma kap i veshë. Dhe që me thonë kaq, thash koq, nuk kanë e asë problem. Asi gjo, vëtëm në shtok gërma tjera. Koq i kanari, nuk kanë e një të thuash. Asi gjo, kanari është mjeti rëzvetum. Friti. Flonca.